Po ndiqni podcastin Miqësisht e Lida, episodi 24. Miq, kënaqësi që takohemi prap. Jemi në ditë të ftohta apo të bukura dhjetori, në ditë të bukura të mbushura gjithashtu, me të rinj të cilët janë student, që prej disa ditësh janë në rrugë dhe kanë kërkesa të tyra. Në fakt, nuk është objekti i këtij podcasti që të flas për gjërat cilat jam i bindur gjithsecili, sa po hap televizorët, radiot, rrjetet sociale, flitet vetëm për këto protesta. Në fakt, ajo që më bëri përshtypje dhe më tërhoqi vëmendjen dhe më bëri që të vendos të shkruaj dhe të flas me ju në këtë podcast, është në fakt ky dialog i munguar. Është një komunikim i cili në një moment të caktuar të dy palët vënë re, qoftë protestuesit, studentët, qoftë qeveria, në përpjekjen e tyre për një sy të jashtëm që shikon televizorin jo shpesh, është që sikur të dyja palët duan të komunikojnë, por në fund të ditës ne nuk shohim që të ketë komunikim dhe protesta në fakt po futet në ditën e saj të 10 dhe po përshkallëzohet. Ndofta do doja ta shikonim këtë në aspektin çfarë ndodh shpeshherë në tregun e punës, ku ne nisemi për të bërë një diskutim i cili është shumë i dobëzdoshëm. Ne dimë shumë mirë çfarë kërkojmë dhe kjo ndodh shpeshherë midis një punonjësi dhe një eprori. Do doja ta shikonim këtë në prizmin e të diskutuarit, e të komunikuarit, por më lejoni të them, nëse do të kalojmë her pas here analogjisë së protestës së studentëve, më lejoni të them paraprakisht që nuk i futem fare asnjë aspekti politik, nuk është ky qëllimi i këtij podcasti, por do doja vetëm të referohesha në kuadrin e komunikimit dhe në kuadrin e asaj që ne kemi folur shpesh, që unë shpesh herë përmend, që është miti të cilin unë përdor, të cilin do ta përdor më shumë për të dhënë mendimin se si në tregun e punës, në mënyrë të vazhdueshme, do të ketë konflikte, do të ketë palë të cilat janë që shikojnë gjërat ndryshe, do të ketë interesa të ndryshme të grupeve të caktuara, të cilat në fund të ditës do të përballen me njëri tjetrin pa qenë nevoja të kalojmë në përplasje. Ky është qëllimi. Siç thash, do të referohem her pas here mjetit që unë ju thash i përdor, që është mjeti ACT, i cili është artikulo, komuniko dhe merr veprim. Shpeshherë në tregun e punës ajo që ndodh rëndom është që ne kalojmë përpara se të artikulojmë, kalojmë direkt në komunikime, në forma të ndryshme të komunikimit, ose kalojmë në marrjen e veprimeve. Në fakt, nëse do të qëndroj analogjisht me studentët, duket sikur pak nga pak, me atë entuziazmin e tyre, me atë mençurinë e këtij brezi, që unë në mënyrë të vazhdueshme them që ne jemi shumë të bekuar, që kemi një brez të ri shumë të mirë, që kemi shumë punëtor, dhe më vjen mirë ta them që sa më shumë që shpaloset tani protesta, aq më shumë njerëzit po njohin që ky brez nuk janë ata që rinë në kafene dhe rinë gjithë ditën duke vrarë kohën. Jo, janë ata që punojnë fort. Por le të kthehemi tek ajo që po flisnim. Janë këta studentë të cilët kanë arritur që pak nga pak të artikulojnë, të dalin një artikulim të disa kërkesave, e ju desh një farë kohë, ju desh një proces, duke qenë që është një grup i madh njerëzish, dhe arritën në pikën që të arrijnë me disa kërkesa të cilat janë të mirë formuluara siç duken, pa u futur në thellësi dhe pa u futur as pak për të parë aspekte të tjera që mund të jenë politike, sociale e tjera, jam duke folur vetëm se si kanë arritur në këtë proces. Pra ky proces po themi që ka arritur në artikulimin e tyre. Vjen puna e komunikimit. Këtu unë mendoj që ka ngecur, dhe këtu ngec, sepse pjesa që ne po shikojmë është që kur vjen puna e komunikimit drejt për drejt, që do të ishte një komunikim që duhet vajtur, ose që duhet kemi një rëndom, quhet përfaqësim, apo një grup që duhet vetë të flasë në emër të këtij grupit për gjërat të cilat kanë artikuluar, këtu unë mendoj që ka filluar të çalojë gjëja. Arsyeja është sepse që në artikulim, ajo që unë kuptoj është që mungon besimi tek forma e komunikimit që zgjidhet për të përdorur. Pa kaluar tek pjesa që unë besoj që në artikulim duhet të mendohet se si do të komunikohet, pra format që do të përdoren, duhet mendohen që në artikulim. Dhe pastaj më mbrapa është që kalohet në veprime,
kur në rastin konkret është që këto kalohen dhe dorëzohen në qeveri apo dorëzohen tek Ministria Përkatëse në fillim. Pra, nëse do t'i kthehemi një rasti në tregun e punës, konflikte do të ketë vazhdimisht, siç tham. Gjithmonë do të ketë njerëz që mendojnë për interesin e tyre, se si ta zgjidhin dhe si t'i drejtohen, si ta adresohen një problemi. Kjo është tek pjesa kur njerëzit realisht duhet ulen dhe të thonë, nëse unë gjendem në këtë problem, jam në këtë moment, për shembull le të themi që është fund viti dhe shumë prej punonjësve, të gjithë ata që janë të punësuar e kuptojnë që mund të vi fundi vitit dhe mund të bëhet vlerësimi i performancës, ose shikon që në vlerësimin që po bëhet ndihesh që nuk je i mirë vlerësuar, ose që ti ke një mosdakordsi tjetër, e cila mund të jetë çdo lloj forme. Ajo që unë do të këshilloja mik i dashur, po mikeshe dashur, është të lutem ulu dhe artikuloje qartë cili është problemi. Në moment që fillon ta qartësosh problemin për veten tënde, dhe mundësisht ulu dhe shkruaje, dhe lëri një farë kohe dhe ktheu prapë dhe shiko çfarë ke shkruar, mund të shikosh, a është një mendim që ti e ke për veten tënde, apo ti mendon që ky është percepcioni që kanë të tjerët për ty? Dhe nëse është kjo, fillo të kuptosh çfarë është gjëja që ti realisht kjo gjë të bën të ndjesh. Dhe në moment që ti fillon të ndjesh këtë gjë, këto emocione që ti po ndjen në mënyrë të vazhdueshme, nëse ti vësh pak më njan dhe të fillosh të mendosh më konkretisht si është mënyra që unë duhet drejtohem, qoftë nëse është e pror apo nëse është një koleg i cili është i të njëjtit niveli me ty, ajo që duhet bërë është të mendohet, të artikulohet edhe pjesa e komunikimit, si do komunikohet, cila është forma më e mirë e komunikimit. A do të jetë kjo formë e mirë nëse unë do dal ballë për ballë? A do të jetë kjo formë e mirë nëse unë do të shkoj dhe do t'i kërkoj këtij drejtuesit një takim veç? A do të jetë një kohë e mirë, do të jetë një formë e mirë nëse unë mendoj të shkruaj diçka dhe vetë dhe t'ja lë paraprakisht dhe t'i them që dua të takoj për këto pika, dhe të lutemi të flasim, por kjo është forma e komunikimit e cila për mendimin tim do mirë artikuluar në mendjen tonë përpara se sa të fillojmë të veprojmë. Unë mendoj që përcaktimi i formës së komunikimit, se si do të përballemi, se si do të flasim, se si do komunikojmë, se si do ta vëmë këtë gjë në tavolinë që të diskutojmë, mendoj që kjo më mbrapa përcakton shpeshherë edhe efektin apo rezultatin që do të ketë ky diskutim. Ky mund të shkojë shumë kollaj, mund të kalojë në një përplasje, në një përballje të themi muskush, ose mund të jetë në pjesën që të ulemi dhe le të flasim sa më saktë dhe le të flasim business, siç thonë anglezët, let's talk business. Pra le të futemi në mendje të ftohtë dhe të shikojmë çfarë kemi në tavolinë, çfarë funksionon për ne, çfarë funksionon për ty si palën tjetër, dhe hajde të gjejmë diçka e cila funksionon për të dy palët. Ky është momenti ku ne ulemi dhe kemi filluar të mendojmë në komunikimin ton, cilat janë hapat e mëtejshëm. Gjithmonë duke folur në një formë shumë dashamirëse ndaj këtyre të rinjve që kanë dalë aty dhe flasin dhe shprehen dhe janë aq të pastër në gjërat që kërkojnë, dhe janë aq të drejtë për drejtë, dhe janë aq mësim dhënës për të gjithë ne si shoqëri, që duhet flasim për të kërkojmë të drejtat tona. Pjesa që unë mendoj që fillon të jetë problematike është kur ne nuk komunikojmë në formën që ne kemi menduar që është më mirë të na përfaqësoj interesat tona. Në rastin konkret, studentët e din vetë, janë grupe të cilat janë aq sa duken amorfe, aq janë në mençurinë kolektive të tyre, dinë se çfarë bëjnë dhe dinë çfarë kërkojnë. Unë do të kërkoja dhe do të thoshe që është e mençur që ndoshta dhe persona të cilët mund të jenë të pa interesuar nga palët, mund të veprojnë ndoshta si persona që futen përmedis për të bërë që ky dialog të funksionojë. Formën, metodën apo mënyrën e komunikimit mund ta zgjedhin të dy palët shumë mirë. Unë mendoj që një formë komunikimi shumë e mirë është kjo që po përdoret, dhe është forma që po përdoret nëpërmjet, unë mendoj, televizionit, është forma që po përdoret nëpërmjet rrjeteve sociale, dhe mund të ketë dhe forma të tjera. Të gjitha këto janë forma që pavarësisht që studentët thonë ne nuk përfaqësojmë askën kur ne flasim, në fakt ata po flasin për një ndërgjigje të madhe dhe të gjerë
të tyre, e cila në një formë apo në një tjetër mund të jetë ekonomike, mund të jetë politike, mund të ketë aspekte shumë të gjëra sociale për ta dhe për familjet e tyre. Në fund të ditës, tema ngelet sa dhe si do komunikohen që ato kërkesa që ata kanë artikuluar qartë ose në rrugën e qartësisë të arrin të kthehen në marrje vendimesh dhe marrje veprimesh për ta. Në pjesën kur themi që you take action. Miq, absolutisht nuk hyn në analistët politik dhe as që pretendoj që mund të jap mend dikujt, absolutisht jo. Janë disa përsiatje të cilat vijnë për të thënë që në jetën tonë është shumë e domosdoshme, ajo që them vazhdimisht që ne kemi mundësinë të mendojmë, të artikulojmë qartë çfarë kërkojmë, çfarë duam në tregun e punës, por është pjesë e artikulimit dhe të menduar se si do komunikohet ky artikulim, me qëllim kur ulemi në tavolinë me palën tjetër, të kemi mundësinë që të harrim të marrim veprime të cilat janë në përputhje dhe në zbatim të gjërave të cilat ne kemi artikuluar si të vlefshme për veten tonë. Jam besim plot që protesta do të kaloj shumë mirë dhe që këta të rinj dhe të reja në mësimin e madh që po japin gjithë të tjerëve do harrin në fund të ditës të plotësojnë dhe kërkesat e tyre. Duke uruar një javë sa më të bukur dhe duke dashur të harrim të marrim lajme sa më të mira nga mbyllja e protestës, miqësisht Elida.